edhe nuk u kthye. Një familje nga qyteti Korca ka dyshime se skeleti gjetur një ditë më parë në zonën e Ranës së Hellur në Shëngjin mund të përkas familjarët e tyre të zhdukur 20 vite më parë. Në komisariatin e Lezhës është paraqitur shtetësia Lirika Peçini, e cila pretendon se kofoma mund të përkas të vëllait të saj në shtet Gurës, me të cilin kanë humbur kontaktet nga qyteti Lezhës kur ai ishte 57 vjeç 20 vite më parë. Ajo ka mbërritur në Lezhë me shpresën për të mësuar diçka më shumë për fatin e të vëllait. Mënyrë pasi ka parë lajmin në media për gjetjen e një skeleti në zonën e Ranës së Hedhur, Lirika Peçini ka nisur të dyshojë se mund të bëhet fjalë për të vëllain. Ajo e lidh diçka me kohën e zhdukjes së të vëllait dhe dyshimin mbi vjedhësinë e skeletit, duke bërë që ajo të nisë drejt Lezhës, duke shpresuar se pas ka shumë vitesh do të mund të mësojë diçka për fatin e të vëllait. 20 vjet edhe ajo parandjenja sikur më shtyn që është vllai im. Erdhi vllai me kërkovi, do po e gjetëm, do ta, ai nuk u kthye asnjëherë. Çfarë ju thanë nga policia në atë fakt? Po kemi do një gjë, do t'ju themi, do një aksident ose do një gjë. Edhe në Korçë kështu na tha, po ai 20 vjet nuk u kthye. Në deklaratën e saj të bërë në policinë e Lezhës, Lirika Peçini ka deklaruar se 20 vite më parë i vëllai kishte ardhur në Lezhë për të treguar vajza që jetonin në këtë qytet, por nuk u kthye më kurrë. Ky ka qenë edhe komunikimi i fundit që kanë patur aso kohë familjarët e 57 vjeçarit të zhdukur në shtet Gurës, por pritet kryerja analizave të ADN-s për të zbuluar identitetin e viktimës.